Okej, okay, Muhamet, duan dalim edhe ti të zhvillim një letër që presidentja Osmani ka dërguar kreve të partive. Por çfarë është kjo? Çfarë është kjo letër takim? Kjo letër për edhe për takimin që ka thirrur presidenti? Jam i sinqert, kjo letër nuk u bë publike deri sot. Dhe natyrisht unë shpresoj që të paktën zyra presidencës dhe presidenca do të duhet ta publikonte këtë letër që kishte dërguar alesht te dy liderët e opozitës, dhe zoti Memli Krasniqi, kryetari i Partisë Demokratike, dhe zoti Lumer Avdiqiku, kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës. Dhe pastaj dolën dy qëndrime, kryesisht nga Partia Demokratike, e cila fillimisht tha se refuzon këtë letër, nuk do të merr pjesë në takim, por është e gatshme për të diskutuar për datën e zgjedhjeve të reja parlamentare në Kosovë. Kret kjo, si duket, thimi, erdhë si rezultat nga se zoti Rasha Rahimi. Parlamentare, jo atyre, jo atyre vendore. Jo, jo. Paraprake, okay. Jo lokale, sepse lokalet janë diçka tjetër. Jo, ndoshta thash mos po DK-ja fliste për zgjedhje lokale në katër komuna, se ka dy komuna atje, prandaj thash, mos ishte gatshme për ato dy komuna. Zoti Memli Krasniqi që sot tha që janë të gatshëm të flasin për datën e zgjedhjeve parlamentare. Por krejt kjo situatë sot erdh pasi që zoti Ramush Haradinaj, një tjetër përfaqësues opozitor në kuvendin e Kosovës, doli publikisht mes tjerash, përveç kritikave ndaj qeverisë dhe presidencës për mënyrën se ku është Kosova në këtë situatë, gjithashtu hodhi kritika në drejtim të dy partive opozitare, të PDK-ja dhe LDK-ja, duke thënë që nuk janë gatshëm për të më ndihmuar, për të rrëzuar apo me mocion zotin Albin Kurti, sepse ju e dini, AK-ja ka nisë një iniciativë për të marrë votat e të gjithë deputetëve opozitor dhe të tjerëve, sepse natyrisht në bazë të numrave ekzistues në kuvendin e Kosovës nuk ka shansa pa ndonjë vot të ndonjë deputeti të koalicionit ekzistues apo të deputetëve të pakicave që ne i themi në Kosovë apo edhe të vetë deputetëve 10 që janë të listës serbe. Pra, pa ta nuk mund të lëvizet para për të pasur një mocion të rrëzimit të zotit Albin Kurti. Dhe kretë kjo situatë, si duket, ka mos pajtime edhe në atë që është kampi opozitar. Unë mendoja se kampi opozitar do të gjente një gjutë përbashkët, le të themi se një alternativë ndaj situatës ekzistuese me zotin Kurti dhe qëndrimeve të tij, por si duket as këta nuk janë në një vijë sa i përket qëndrimeve të tyre politike.